reagon ashpër Hyseni kundër të gjithve atyre që I dolën në mbrojtje Alvisës dhe ndër të tjera thotë. Sot skenari I produksionit ku arriti kulmin, si mund të arriti ktheni kundra dhe gjoja janë bërë pishman, konkurentët që të shtunën më kuptuan dhe vërtetuan të vërtetën, Ahmedet kur shikoi disa mbeturina që duan të përfitojnë nga situata. Për të ndihur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke na bërë si shumë të prekur dhe të ndjeshëm, ata që nuk e kuptojnë, ju urojnë në të ardhmen tuaj, inshallah t'ju bjerë një I ose e dashur, që papritur ta kapni në mes të natës me dikë tjetër. Dhe të shikojmë se si do të veproni ju, sa për dhunën, mos u kapni kot se nuk ekziston, dhe s'ka ekzistuar kur dhunat e mua dhe tek familja ime, flisni për të vërtetën, jo për gënjeshtrën, incizimet I kam bërë sepse s'po kisha më besim tek personi që kisha në krah, me sa duket fama I kishte rritur mendjen, dhe e ndjeja që do të vinte një ditë dhe do të më flakte ashtu siç më flaku, ky ishte reagimi I fundit mbi këtë situatë, por prova, kam shumë mbi dhunën dhe mbi gjithçka tjetër. Ka qenë ky reagimi që Bushi ka bërë në rrjetet sociale.